Tani, mirë që jemi rikthyer në pjesën e intervistës dhe siç e kam paralajmëruar, do të kemi bashkëbisedim me Selatin Kaçanikun nga Shoqata Konsumatori. Zoti Kaçaniku, përshëndetje, faleminderit që jeni bashkë me ne. Përshëndetje, faleminderit juar për besimin dhe për konsideratën. Ju lutem. E përmenda edhe në intro, në hyrje, se Shoqata Konsumatori ka ngrirë aktivitetin. Dua që këtë intervistë ta nis me këtë pjesë. Pse keni vepruar kësisoj? Fillimisht, unë do të përpiqem ta bëj një digresion të konfliktuar pakës me ju, se dua që dëgjuze konsumuze të skemës soj programore të lavroj marqin mojnë botëror të të drejtave të qytarë konsumator dhe pse jo dhe 15 marqit nuk është shumë darkë ditën botëror të drejtave të konsumatorit. Dhe kjo është arsyeja, ka... zoti Kaçaniku, pse kemi vendosur që t'ju marrim për intervistë. Faleminderit shumë. Ja pra u pajtuam. Patjetër. Do të thon, arsyeja pse sepse për 16 gati për 17 vite, asnjë qeveri, asnjë legjislacion qeveritar nuk ka bërë asgjë për organizatën konsumatore dhe se këndemi ne pretendojmë që nuk e kam bërë të mjaftueshme në sadurën as për qytetarin konsumator, për familjen konsumator dhe këto dy kategori duhet shumë mirë ta dinë të gjithë. Janë taksa pagues dhe janë gjenerus kryesor të buxhetit për nga financor shteti, buxhetit të cilin ne ja kemi dhënë në besim dhe qeverisë me qeverisë dhe nga i cilin financohet qeveria. Por që kur bëhet fjalë për përkrahjen e qytetarit konsumator, familjes konsumatore, në emër të kursimeve dhe probleme financiare, qeveria gjithmonë i ka tërhek këmbët. Domthonë, është zbrapsur duke krijuar dubioza të tjera, por duke ignoruar, duke sabotuar të drejtën dhe kauzën e konsumatorit. Për cila ka qenë kërkesa juaj specifike? Cilat janë kërkesat nëse janë në shumës ndaj qeverisë, ndaj qeverive, që të mos ju qonin që ta ngrini aktivitetin? Shqoni, konform direktivës së Bashkimit Evropian, konform ligjit dhe programit të mbrojtjes së konsumatorit dhe konform shumë ligjeve të tjera pozitive, konform të drejtës së votës, të drejtës demokratike të votës, qeveria, si kjo si ato më të mëparshme, kanë marrë për obligim që të kujdesen për qytetarin konsumator. Por asnjë qeveri këtë nuk ka bërë, gjithmonë duke sakrifikuar konsumatorin për gjoja një prodhues, për gjoja një biznes, për gjoja një shitës, për gjoja një shërbys. Ne duhet të kemi që atë një gjë si qytetar konsumator, sepse nuk duhet të ashtë të adresojmë mas kujtë tyra. Ne duhet të adim se komponenta kryesore, socioekonomike, është konsumatori, se për konsumatori formohen bizneset. Ekziston ekonomia, ekziston tregu, ekziston shërbime edhe publike dhe shërbime tjera. Dhe më të gjithë këta ekzistojnë për ne. Ne nuk ekzistojnë për ata. Prandej, qeveria duhet të kthehet mbarë. Ta njohë, dhe më thonë, krahas këtyre 10 të drejtave që i kemi konform direktivës dhe ligjit, kërkojmë nga qeveria që, dhe kemi kërkuar edhe atëherë, që ta njohë qytetarin konsumator. Sepse qytetari konsumator, si që thash, është komponenta kryesore socioekonomike, dhe të cilës qeveria ka obligime edhe mandatore, po edhe obligime financiare, se ne jemi ata që e finansojmë shtetin. Po, zoti Kaçaniku, e përmendët edhe ju, 15 marsi shënon ditën ndërkombëtare të konsumatorit, në Kosovë po shënohet si java për mbrojtjen e konsumatorit. A është e mjaftueshme që ti dedikohet vetëm një javë konsumatorit brenda një viti kalendarik? Ndoshta jam megaloman, ndoshta janë kërkesat e mia tepër të mua, por unë po e them një gjë. Jo vetëm 15 marsi, jo vetëm java siç e ka proklamuar nga Ministria e Tregtisë së Industrisë, jo vetëm muaji mars, muaji botëror, por neve kështu si e kemi situatën, si janë rrethanat, si shëndron kauza jonë shumë poshtë, shumë ulët, nuk do të ne mjaftonin, nuk do të na mjaftonin 365 ditë të një viti për ta kthyer gjithë kauzën mbar. Pse është kur muaji në një javë? Kjo është pyetje për Ministrinë e Tregtisë së Industrisë, është pyetje për departamentin, për zyrën. Unë jam antar dhe i këshillit që ndodh në këto struktura për mbrojtjen e konsumatorit, por ja që neve në mbledhjen e kaluar na është thënë, na është paralajmëruar se do të ketë aktivitete, por unë
se antari këtë këshili edhe sekretar, se themeluasës dhe vërtet i organizatës konsumatori, nuk di më shumë për këtë javë. Zoti Kaçaniku, në aktivitetin që nisi dy ditë më parë, ministrja Rozeta Hajdari përmendi një mori ligjësh të miratuara sa i përket mbrojtjes konsumatorit. A nuk mjaftojnë këto ligje, apo vetëm kanë betur në letër dhe nuk po praktikojnë? Kolegi nderuar, po i lutem. Unë ende ndjej vetëm për rezultar, i kam themeluar 4 struktura të informimit publik. Na vjen mirë. Unë e di se nuk mund si intervistuar t'ju bëj juve pyetje. Po më lejoni që jemi në role sot këtu. Pa keq kuptime. Më thuani, nëse unë e kam një fyll në dorë dhe nuk i ndihet zëri, çfarë vlere ka i fyll? Dhe këto ligje ju po i konsideroni si fyll që nuk bëjnë zhurmë, nuk bëjnë melodi? Nuk bëjnë muzikë, nuk bëjnë melodi, nuk na ndihmojnë të heqim vallën. Çfarë duhet bërë konkretisht atëherë? Zbatushmëria e ligjeve në Republikën e Kosovës, dëgjoni, Republikë e Kosovës, është në 40%. Imaginoni që edhe ligji për mbrojtjen e konsumatorit ndan në fakt. Imaginoni se ne jemi hartuese të programit për mbrojtjen e konsumatorit. Program që buron nga plan programet e të gjitha ministrive, agjencioneve dhe infrastrukturave të ndryshme. Dhe askush, asnjë ministri nuk e ka marrë për mund që të raportoj, nëse i duket dikujt për nënshmim në këshill, por në Ministrinë e Tregtisë e Industrisë për atë se çka kanë arritë, duke i shërbyer konsumatorëve, se çdo ministri i shërben një konsumatori. Dhe nëse ne kemi këso anarkie, këso abuzime me të drejtën dhe me dinitetin e qytetarëve konsumatorë, çfarë mund të themi më tutje? Ne kemi një problem madhor, kemi probleme tregun, ne themi se kemi treg, por çdo kush mendon se territori i Kosovës mjafton për ta quajtur edhe treg. Jo, për ta quajtur një territor treg, nevojitet në disa kushte tjera dhe kushte themelore zbatueshmëria e ligjeve. Dhe duhet të jetë territor unik. Ne për shembull në disa pjesë të Kosovës kemi edhe ndërhyrje, kemi edhe valuta të tjera, kemi ndërhyrje të energjisë elektrike, kemi lloj-lloj ndërhyrje që do të thotë se ne nuk e menagjojmë gjithë teritorin e Kosovës, pra asë nuk e menagjojmë për të qenë trekë. A mund të trektojmë nga Nëverina në ato 7-18% të teritorit të Kosovës? Dhe më thonë, kemi shumë probleme të cilat, për të cilat nuk flitet publikisht, për arsujë sëpse dikush nuk ka kaqik, nuk ka kapacitet. Mirë po, asë po bëm mjaftuashëm qeveria kurdi për të shtrirë autoritetin e saj dhe në pjesën veriore të vendit, ka disa aksione që luftohet kontrabanda atje, zoti Kaçaniku, që më parë ndoshta nuk janë parë në këtë mas. Unë qeverin e thras qeveri nga 99 deri më 2023 është për neve si konsumator është një qeveri. Pse ndronë partit politike dhe pse ato bëjnë gara me zvete e nuk bëjnë gara për të përmbushur mandatet që i kanë dajnësh, ajo është qështje tjetër. Po, e keni fjallin për shtetin si shtet, jo vetëm qeverin si shtet. Për shtetin si shtet, dhe ne nuk dojmë qeveria së për shtet në basë partive politike. Kjo është tem tjetër. Por me gjitha tem, me që pëm pëtni, ka disa iniciativa, ka disa tendenca, por për deri sa, qytetari konsumatori, Republikës Kosovës, nuk e ndjen vetën njësoj, si në cept të jugut dhe në cept të verjut, si në cept të lindës dhe në cept të përëndimit, të teritorit, të shtetit. Ne nuk mund të themi se jemi mirë dhe se jemi ratë. Unë i kuptoj problemet politike, i kuptoj edhe problemet diplomatike. Unë mendoj që sot është i datë shumë rëndësishme, të gjithë po presim nga ori diçka. I kemi vesh dhe syt atje. Dhe unë shpresoj se do të kemi një arritje të paktën të ta bëjmë një hap më tutje, nuk pres përfundim final. Por unë jam shumë interesuar të ndodhë atje diçka për arsye, sepse performansa qeveritare, performansa politike, performansa diplomatike, varet nga niveli i arritjes dhe ngritjes së vazhdueshme të kënaqshmërisë së qytetarit konsumator, të familjes konsumatore, të shtetit dhe të Republikës së Kosovës, pa marrë parasysh çfarë kombi, kompsie, pa marrë parasysh çfarë i përket. Zoti Kaçaniku, kam vetëm një pyetje të fundit në këtë pjesë, në këtë bashkëbisedim me ju, sa është i mjaftueshëm numri i inspektorëve të tregut për të kontroluar dhe menaxhuar edhe me konkurrencën në treg? Ju faleminderit për pyetjen. Megjithatë, kjo përgjigje në këtë pyetje është shumë komplekse dhe shumë e gjatë, nuk besoj se termini na mjafton për ta
për ta diskutuar të merituar. Nuk ka shkurt për të përpiqem. Si çani, të gjithë mekanizmat, agjencionet, inspekcionet ankohen se nuk janë mjaftueshëm të mbështetur, të motivuar teknikisht, kadrovikisht, as financiarisht. Numri inspektorëve është 10, sa duhet jetë sipas juve? Duhet bëhet Dhe un në kontakt me ta po bindem se është e vërtetë. Pra përgjegjësia është e qeverisë. Përgjegjësia është e ministrisë adekuate, sepse qytetari konsumator si taksa pagus jep mjaft para nëpërmes buxhetit edhe për inspektora, për agjencione, për gjithë ta. Pse kjo nuk ndodh, domethënë është problem politik, është problem interese të partive politike, sepse me qërën të partitë më lejën të thënë edhe këtë. Ligji për financimin e partive politike nga buxheti është ligj për mu jo demokratik dhe jo ligjor, për arsye sepse është miratuar pa diskutim publik me palën e interesit, pa debat me palën e interesit që qytetarë konsumatorë. Domethënë, askush nuk mund ta detyrojë qytetarin konsumator të pagojë për të gjitha partitë, dhe askush nuk mund ta detyrojë qytetarin konsumator, elektorat ose shtetas, të pagojë për një parti të cilës nuk i përket, ose të cilës nuk i beson. Domethënë, është bërë një mishmash e ka shfrytzuar momentumin që ta zhvasë buxhetin dhe shtetin. Dhe së këndemi në këtë kohë krize, kur kemi shënuar falimentimin e rreth 30% të popullatës, të qytetarëve dhe të familjes konsumatore, është mirë që këto parti politike të reflektojnë dhe ta tërheqin këtë ligj. Zoti Kaçaniku, do të kemi edhe raste edhe herave të tjera që të bisedojmë edhe për tema të tjera. Gjithmonë, unë ju falenderoj. Faleminderit shumë që ishte pjesë e jona sot. Gjithë mirat. Ju falenderoj. Miru pavshin, gjithë mirat.